Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar pas raportit më të fundit të Freedom House, i cili thekson se në Shqipëri na shkalohet çdo proces demokratik, dhe faktin që qeveria e qeverisë me dekrete që ndryshojnë çdo ditë. Sipas kreut të shtetit, ky raport tregon qartësisht se vendi po rrshket me shpejtësi drejt një junte me grush të hekurt. Presidenti Ilir Meta ka nisur ditën e diel me aktivitet. Pasi ka bërë një ecje në pyllin me gështenja, Meta ka reaguar me raportin e nivelit të demokracisë të publikuar nga Freedom House. Nëpërmjet një postimi në Facebook, kreu i shtetit shkruan se vendi po rrshket për shkak të ngërçit në sistemin e drejtësisë. Ai shpreh se të dhënat në këtë raport janë alarmuese. Sipas tij, policisë ju dhanë më shumë kompetenca duke bërë arrestime dhe gjoba të mëdha. Gjithashtu, ai solli në vëmendje edhe paketën antishpifje për të cilën shkruan se pavarësisht se është kundërshtuar fort, ajo vijon të kalojë në procesin parlamentar. Në postimin e tij të plot në Facebook thuhet: "Konkluzionet e organizatës Freedom House për nivelin e demokracisë në Shqipëri gjatë pandemisë COVID-19 konfirmojnë qartësisht se vendi po rrshket me shpejtësi drejt një junte me grush të hekurt, ku siç thuhet në raport, sistemi i kontrolleve dhe balancave përgjithsisht ka dështuar, legjislativi është shkrirë një me ekzekutivin. Gjykatat kushtetuese dhe ajo e lartë janë jo funksionale, dhe qeveria ka anashkaluar çdo proces demokratik." Alarmuese janë gjithashtu të dhënat e raportit se krau ekzekutiv që ishte edhe më parë dominues në këtë sistem, u fuqizua edhe më shumë. Policisë ju dhanë më shumë kompetenca duke bërë arrestime dhe vendosur gjoba të mëdha dhe njerëzit janë hetuar për postimet e tyre në Facebook, gjë që nuk ka ndodhur më parë. Paketa antishpifje megjithatë, pavarësisht kundërshtimeve brenda dhe jashtë vendit, po vazhdon të kalojë në procesin parlamentar dhe ka përkeqësim të qasjes tek informacioni dhe transparenca qeveritare.